A pas Iliev u lind në vitin 1896 dhe jetoj në kohë të turbulta të historisë së Rusisë. A i ka par lindjen e Unionit Sovjetik dhe rënjen e ti. Iliev, një veteran i luftës së parë botërore, kishte punuar si çoban deri në moshën 105 vjeçare. A i ka ndarë misterin e jetës së gjatë me të tjerët gjatë viteve. Si sekret i jetëgjatësisë së ti, a i atribuoj dietën e ti vegetariane dhe shmangjen e alkoholit. A i gjithashtu ndëroj vendodhje disa herë në ditë për të shmangur stresin. Gjatë jetës së ti, Iliev pati 8 fëmijë dhe shumë besa dhe nipër. A i u kujdes për familjen e ti me punë të vështirë dhe ndihmën e komunitetit. Ikja e ti është një humbje e madhe për vendin dhe botën. A i ishte një burim inspirimi për të gjithë që dëshirojnë të jetojnë një jetë të plotë dhe të gjatë. Pavarësisht se Iliev është larguar, trashëgimia e ti do të vazhdoj të jetoj. Historia e ti flet për fortesën dhe durimin e njerëzve përpara sfidave të jetës.